Kthehemi bashkë në transmetim të drejtë për drejtë, nderuar shikues, jemi në rubrikën Opinion. Me ne në studio është ish deputeti i Partisë Demokratike zoti Genc Pollo. Zoti Pollo, përshëndetje, mirë se erdhët. Mirë se erdhët. E nisim bashkë të intervistë me situatën tek zona e Astirit, një situatë që zgjat prej kohësh e që sot kulmoi me tensionet dhe konfrontimet. Ju vetë keni qenë aty i pranishëm, zoti Pollo, fillimisht na sillni disa nga përjetimet tuaja, çfarë pat aty, si e përjetuat si situatë, komenti juaj. Janë njerëz cilët jetojnë ato banesa prej më shumë se 20 vitesh, një pjesë prej tyre, prej më shumë se 15 vitesh, pjesa tjetër, të cilët janë në proces legalizimi. Pjesa e prekur është ajo e lotit të kompanisë që doli me falsifikim, loti i parë nga Shqiponja deri tek Urelanës. Nuk kanë marrë certifikatën e plot të pronësisë, por standardi ligjor i vendosur më herët në qeverinë e Partisë Demokratike u njeh atyre të drejtën e një dëmshpërblimi, të drejtën e një kompensimi. Kjo qeveri jo mohon dhe kjo është kyçi, ndërkohë që siç është bërë famkeqe, ndoshta mund thoni, abuzimi financiar që bëhet me këtë rrugë, ku 1 kilometër rrugë kushton 20 milion euro, as Gjermania, as Hollanda, vendet më të pasura nuk e njohin këtë çmim. Dhe të ndarë në 3 lote, ju kujtohet, edhe të gjitha lotet u morën me 99% të vlerës çmimit, domethënë nga 13 secili. Dhe kur loti i tretë, ky që po flasim, u anulluar për shkak se u zbulua nga media dhe Partia Demokratike falsifikimi, gara që u bë, doli pak frika, u prish skema, u prish regjimi, u bë me zbritje një herë 4 milion, pastaj 2 milion. Pra, kemi një vjedhje të pastër dhe kolateral, në mënyrë, po e them në mënyrë jo shumë njerëzore, dëm kolateral i kësaj vjedhje madhore të pastër janë banorët e Unazës Re. Janë 32 familje që preken, thash jo vetëm me ndjenjë njerëzore, jo vetëm me empati, por edhe me standard ligjor, ata duhet të dëshpërbleshin. Në fakt, vetëm bizneset e Buzrrugës, siç përditësuam informacionin sot, rreth 6 biznese Buzrrugës kanë marrë një dëmshpërblim. 5 banesa, familje, të cilat kanë pas certifikat pronësie, 5 ose 6 kanë marrë një dëmshpërblim dhe 31 ose 32 në mos gaboj i janë shëmbur banesat me orendi brenda. Me orendi brenda sepse ishin aty duke pritur, duke mosbesuar që do i shëmbeshin, ishin mbledhur edhe përpara, qoftë edhe për kundërshtuar për t'i zënë rrugën policisë, i shpërndan me gaz lotësjellës, përdorur në mënyrë masive, në mënyrë të papritur, dhe siç më thanë një pjesë edhe në mënyrë të paprovokuar. Dhe ndodhi kjo që po ndodhi. Pra është qeveritë shpeshherë janë lavdëruar apo janë sharra. Kjo është deri diku normale. Po një shkallë e tillë arrogance, abuzimi e kombinuar me çnjerëzoren, mua s'më kujtohet ta kam përjetuar nga demokracia këtej. Nuk po flas përpara. Zoti Pollo, çfarë do i thoshit asaj pjese të opinionit publik e cila e shikon ndryshe këtë çështje? Ka njerëz të cilët jam i bindur që qeveria bën dhe sondazhet e saj në lidhje me këtë gjë, që thonë që ne duam rrugën të kalojmë ç'na duhet nesër, çfarë ndodh disave që kanë ardhur, kanë ndërtuar pa leje etj. Rruga duhet ndërtuar, por vetëm keni parasysh se çfarë rrugë do ndërtojmë. Unaza nga shkolla teknologjike tek Shqiponja është një autostradë 3x3, është standardi më i lartë që ekziston në Shqipëri. Dhe nëse aty ka ngarkesë trafiku, kjo nuk ndodh se ndoshta thon inxhinierët edhe specialistët e trafikut, se duhet bërë 4x4, apo duhet bërë 5 edhe 5, jo herë 5, por sepse janë në 2 pika duhet ndërtuar mbikalimet në mënyrë që të rrjedhë trafiku. Kjo është një zgjidhje teknike shumë e thjeshtë edhe pa kosto. Ka qenë nevoja për të shpërndarë paranë publike, edhe është interesante, e kam nga disa burime, supozoj që është e vërtet. Mbledhja vendimare se ka qenë e tillë që nga shuma 40 milion që ishte akorduar, që ishte fondi limit, 13.3 do bënte puna, 13.3 do bënte fitimi, dhe 13.3 do ishin ndërshpërblimet që kushtojnë normalisht.
Dhe vendimarrësi më i madh dhe më i gjatë, e imagjinoni kush është ky e fundit çfarë? 13.3 para ta, ato i nxjerrin me polici. Këtu lindi lëvizja e Stirit. Pra për të ngrënë jo vetëm 13-ën e dytë, por edhe 13-ën e tretë, njerëzit masivisht dalin nga shtëpia pa një dëmshpërblim i cili mund të koeficientohet, mund mos jetë 100% sa ai me certifikat pronësie. Po përderisa është aplikuar disa herë, përfshi tek Bulevardi i Ri, tek Bregu i Lumit, në të Shkurën është e pamundur t'ja mohosh këtë dhe unë e kuptoj njerëzit që thonë rruga duhet bërë dhe kush janë ata e ka zënë pa leje. Ka një diskutim të madh shoqëror që është bërë që nga viti 2006 e këtej, dhe nëse qeveria e mbarshme, ku unë kam shërbyer si ministër, dhe qeveria aktuale mbajtën në fuqi ligjin e Aluiznit, pranojnë që ndërtimet pa leje në Shqipëri janë një problem social i cili nuk mund gjykohet me mirë apo gjykohet me keq. Është një problem i madh social që do një zgjidhje ligjore. Dhe kjo zgjidhje ligjore ka pluset dhe minuset e vet, apo pas zgjidhje ligjore është më keq se të gjitha minuset e shumëzuara në 4 orë. Pra, edhe ata që duan të kalojnë lirshëm aty, ndoshta jo me 4 korsi, po me 1 mbikalim ose me 2 mbikalime, dhe ata mund besoj që në zemrën e tyre sado të ashpër ta kenë atë, të hedhësh njerëzit në rrugë kur kanë fëmijët brenda dhe kur kaluar pak më shpejt tek Unazare. Për të kaluar, domethënë nuk besoj që ata vërtet do dëshironin. Në pa i hyrë etiketimeve si shpellar që ka bërë Erion Veliaj, që kanë një konotacion pejorativ o krahinor, kam njohur aty më shumë po gradecar edhe kolonjare s'ka parlinj, pra po kam njohur dhe Kuksian natyrisht, gjatë kohëve që kam shkuar shpesh gjatë këtij viti në Astir. Pra janë si kudo tjetër në Shqipëri, se të cilat ciudata kanë në Vlorë, për gjatë asaj që i quhen ballkanike. Ke relativisht në Korçë, ke në Tiranë, në zonën Tiranë-Durrës më shumë, se këtu ka ardhur më shumë popullsi. Pra, po gjithandej Shqipëria e këtyre viteve kaq mundi të sistemoj njerëzit e vet dhe kaq mundi të zbatoj ligjshmërinë. Këtu mund t'ja shfaqë njerëzve, mund t'ja shfaqë shtetit e kështu me radhë, por shteti është për të zgjidhje, jo për të bërë historinë e 30 viteve. Zoti Pollo, edhe një pyetje për ta mbyllur me pjesën e Unazës re. Ju çfarë pat konkretisht sot? Kur situata kulmoi, ishte vështirë gjatë konfrontimeve. Ju vetë çfarë? Ajo që pash unë ishte policia që kishte bllokuar segmentin nga Lana tek Shqiponja, te rrethrotullimi ku ka qëndruar Shqiponja, dhe fadromat e shoqëruara në polici që po shëndin, natyrisht nga distanca, edhe njerëzit e mbledhur aty. Pastaj ata që uleshin me ne dhe na tregonin video, se tani çdo gjë filmohet e tregohet për një rreth gati 100 vet që kishin kaluar natën aty burra dhe gra, dhe që mbasi erdhi policia e gjithë Shqipërisë, kishin ardhur FNSH-ja nga Shkodra deri në Vlorë, e ishin mbledhur, i kishin rrethuar, dhe pastaj kur ishte ngushtuar rrethimi, i kishin sulmuar me njëherë me gaz lotësiellës masivisht. Më shumë se sa që kam përjetuar unë te Kuvendi, dhe ishte sulm i menjëhershëm. Ata ishin përgjigjur me gura, me diçka, por gazi ishte aq i madh se gjush përndan. Dhe pastaj u futën me njëherë, rrethuan zonën, filluan të shëmbin. Kjo është ajo që kanë përjetuar, edhe punën e gazit e tregonin me dramë të madhe, se thanë është gaz edhe më i keq se një pjesë e tyre kanë qenë edhe në protestat e fillimit të vitit. Të opozitës e të popullit. Ishte edhe më i keq. Paktën kështu më thanë mua. Dhe natyrisht ky është incidenti që ka ndodhur, shumë i keq etj që duhet hetohet, por në tërësi ngjarja është skandaloze, dhe është skandaloze jo se kemi një proces të rregullt ligjor dhe njerëzit duhet ikin. Se në fundit edhe ata me shtëpi, nëse projekti do ishte korrekt, do ishte i pranueshëm, dhe ata me certifikat pronësie, dhe ata pa certifikat, nëse kemi një zhvillim të infrastrukturës publike, duhet hapin rrugën, siç po hapen këtu pranë jush, e gjithandej, kështu është bërë gjithmonë. Por mënyra se si është bërë me njerëzit është ana sociale dhe ana njerëzore. Pjesa tjetër, pastaj ligjore dhe korruptive, është një temë tjetër që nuk e di a kemi kohë ta diskutojmë. Unë do ju vija duke jo vetëm studimet, analizat ligjore, financiare që ka bërë Partia Demokratike, por janë 3 dokumenta institucional që meritojnë vëmendjen tuaj dhe të publikut. Janë 2 raporte nga Avokati i Popullit, një vitin e kaluar dhe një tjetër i dorëzuar në tetor në Kuvend, që s'është bërë akoma publik, po nga informacionet që kemi konstaton shkelje ligjore
të rënda, si dhe një deklaratë e Presidentit e Republikës e marsit të këtij viti që gjithashtu ka mbledhur informacion dhe ka bërë një analizë ligjore dhe në mënyrë të pavarur konvergojnë njëri me tjetrin dhe tregojnë që nuk ka pas fare ligjshmëri në mënyrën si është vepruar. Po them një shembull siç munda ta mësoj nga specialistët. IKMT-ja, Ishinuku, vjen dhe operon në bazë të gjendjes në terren përkundrejt lejes teknike të ndërtimit. Leja teknike e ndërtimit është leja e fundit që jepet, se janë disa, siç ka qenë dikur leje sheqe, pastaj leje ndërtimi, tani është leje infrastrukture dhe leje ndërtimi teknike. Dhe Inuku mund të operojë edhe kundër kompanisë kontraktuar nga shteti nëse e gjen në shkelje me lejen teknike, ose të banorëve nëse godinat e tyre duhen shëmbët dhe janë bërë procedurat sipas ligjit. Sipas gjetjeve të Avokatit të popullit, Inuku në kushtet e dokumentacionit duhet ndalte ato kompani që në mënyrë krejt paligjshme ishin futur dhe po ndërtonin. Nuk mund vi një kompani qoftë e kontraktuar nga qeveria apo nga Ministria e Transportit pa një dokumentacion të tillë. Edhe fare nuk ekzistoni dhe për një vit të tërë nuk kanë çfarë kokën t'i bëjnë. Edhe kjo është edhe më e rënda në shkallën e arbitraritetit. Shteti gjithmonë mund të akuzohet për arrogancë e arbitraritet. Po një shkallë e tillë, ashtu si dhe një çnjerëzi e tillë, është si ne themi shpesh e pa precedent, po vërtet po t'i thresim kujtesës, unë do ta quaja të pa konstatuar më parë. Më lejoni të shfrytëzojmë disa minuta të kësaj bisede edhe për Gens Pollon, se ish ministri i jashtëm dhe ish kreu i Komisionit të Integrimit për çështjen e koklavitur disi, ku ka përfunduar momenti i integrimit, jo vetëm të Shqipërisë, po i të gjithë rajonit. Zoti Pollo, për te asaj se sa përgjegjësi ka kjo qeveria për imazhin dhe pikët që merr Shqipëria, të themi kështu, në vendet e Këshillit Evropian. Sipas jush, çfarë është duke ndodhur në Bashkimin Evropian? Sepse ka patur përplasje edhe brenda Bashkimit Evropian për veton e Francës, ta quajmë kështu. Cili është, çfarë do të bëjë presidenti Macron? Ka patur një përplasje e cila ka marrë shumë vëmendje dhe që është shfrytzuar për propagandë në vendin tonë. Ajo përplasje nuk ka të bëjë me Shqipërinë. E qartë. Ka të bëjë me një kërkesë të Francës, po dhe të vendeve tjera, që të rishikohet metodika e zgjerimit Bashkimit Evropian, sepse sipas tyre nuk ka dhënë rezultate. Dhe Franca nuk është e vetme, unë lexoj vazhdimisht studime, analiza, specialistë, politikanë që ndjekin që kanë shqetësim për metodikën e ndjekur. Ne në Shqipëri kemi patur debatet tona dhe kemi pasur dhe kritikat tona për një metodik. Nuk po merre me emrat veçantë, me disa prej tyre i kam përmendur në një intervistë në gazetën Panorama sot, nëse e keni lexuar, por heshtja e Komisionit Evropian dhe delegacionit të tij në Tiranë për çështjen e drogës apo për skandale shumë të mëdha, ndërkohë që përparimi konsideroi në mënyrë burokratike duke numëruar numrin e ligjeve dhe përputhjen e tyre, por jo zbatueshmërinë e tyre. Kjo nuk ka qenë në një ndihmë e madhe për Shqipërinë Evropiane. Një Shqipëri Evropiane, para se të shikosh përputhjet teknike të legjislacionit, ka nevojë për gjëra themelore, siç ka edhe Ballkani. Ka nevojë për shtetin ligjor, ka nevojë për ndarjen e pushteteve, ka nevojë për respektimin e drejtave të njerëzit, ka nevojë edhe për ekonominë e tregut, edhe demokracinë ku futen zgjedhjet. Pa konsoliduar këto dhe pa parë nëse ka probleme, demokracia nuk është, po e shikojmë edhe në vende tjera, nuk është lineare dhe shkon gjithmonë përpara, mund shkojë edhe mbrapa. Dhe shteti ligjor mund bëj hapa mbrapa. Dhe pa i garantuar, konsoliduar këto dhe pa u mbrojtur nga hapat mbrapa, pjesa tjetër është e parëndësishme. Dhe këtu zoti Macron ashtu në një farë mënyre deri diku konvergon me debatin që kemi zhvilluar ne për dobinë e qasjes së Komisionit Evropian. Konvergon e thotë është automatizëm, mund të kthehet mbrapa, procesi nuk duhet mbyllur, nuk duhet jetë automatike antarësia, por në varësi të progresit real të ketë edhe karrotën, të ketë edhe shpërblimi për katës. Po jo hape mbyll kapituj dhe asgjë nuk ndryshon. Pak a shumë kështu e shoh unë kritikën e Francës dhe në qoftë se propozimet e reja që do sjellin besoj një ndryshim në metodikën në komisionin që do marri javën e ardhshme, do marri ofiqin i kryesuar nga zonja van der Leyen, do jenë të dobishme për Shqipërinë, shpresoj, edhe për vendet e rajonit, sepse
raporte ka shumë, por progres real ka pak. Ne kemi folë për Shqipërinë e mund të flasim për hapat mbrapa në të gjitha drejtimet, por ndoshta kaq keq sa ne nuk janë vendet fqinj. Përfshi Kosovën që ka bërë zgjedhje dhe rotacion pushteti që duhet ta marrim si model. Por edhe po shikoj Maqedoninë, ka zgjidh problemet jashtme. Serbia ka hapa mbrapa. Malizi ka status quo. Integrimi evropian synon që të ngrihet niveli i lishmërisë, i demokracisë, i lirive, i drejtave të njeriut. Kjo nuk është se po ndodh, ose po ndodh shumë pak, ndërkohë që hapat mbrapa janë të dokumentuara. Prandaj ndoshta një shkundje që mund të vi nga Franca, apo mund të vi nga Franca, nga Gjermania dhe nga partnerët e tjerë, mund të jetë do dobishme një për Bashkimin Evropian, dy për vende si Shqipëria, që e kanë nevojshme këtë ndihmë nga Evropa. Zoti Pollo, faleminderit për këtë intervistë. Faleminderit që ishit me ne. Shkëputemi tani për publicitet. Vjen Sport News me NG Bibën, shikim të këndshëm.